Vetëm pak orë para demonstratës së paralajmëruar nga opozita e bashkuar në rrugët kryesore të kryeqytetit shihen masa të forta sigurie. Forcat e shumta policie tregojnë prezencën e tyre në rrugët që lidhin Unazën me bulevardin, dhe sidomos përpara kryesisë së kuvendit dhe kryeministrisë, ku pritet të jetë edhe epiqendra e demonstratës. Me sloganin Berisha dorëzo bllokun, demonstruesit të cilët do të vinë nga rrethe të ndryshme të vendit, pritet të mbushin bulevardin dëshmorët e kombit rreth orës 14:00. Policia ka njoftuar se do të merren masa për të ruajtur rendin ditën e sotme, në mënyrë që të parandalohet çdo akt dhune gjatë demonstratës. Në rrugët kryesore të Tiranës vihet re se policia rrugore ka shtuar forcat e saj. Konkretisht në bulevardin kryesor përballë me kryeministrinë, me 10 polic dhe makina policie janë në gatishmëri të plotë. Në rrugën e Durrësit dhe të Kavajës duket se situata është më e qetë, ndonse edhe në këto rrugë nuk mungon prezenca e policëve. Demonstrata e opozitës së bashkuar shqiptare kërkon rrëzimin e qeverisë, si dhe zgjedhje të parakoshme. Vetëm disa muaj më parë opozita bëri një protest maraton në të gjitha qytetet kryesore, nga e cila kërkonte hapjen e kutive, si dhe transparencën e plotë të zgjedhjeve.